Mirë se erdhët në Pagjur, jemi live të dashur miq këtu në Report TV, ku mes ditën e sotme do sjellim historinë e një zonje, ajo është 33 vjeç, vjen nga Puka, është nëna e dy fëmijëve, dhe dy fëmijët e saj kanë humbur çdo lloj kontakti me babain e tyre. Kjo 33 vjeçare do të vinë në studio pas pak me mua për të rrëfyer historinë dhe për t'i dhënë një mesazh, një apel ish bashkëshortit që ka humbur kontaktet me dy fëmijët e mitur përpara 4 viteve. Por fillimisht ne ndjekim një material që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio me 33 vjeçare. Mu nuk ndo fara, babi. Kalon në rrugë të madhe, qyr 3 vjeç, edhe nuk më ka pru as me hangër, as me pi, jam me një shpi të keqe me lakështirë. Kër shë babi më lagohet për herë mu. Ky është mesazhi që një 7 vjeçar i dërgon të atit, pasi ai e braktisi. Prej 4 vitesh, babai nuk ka kontakte me dy fëmijët e mitur. Në studion e emisionit Pa Gjurm, gruaja 33 vjeçare rrëfen këtë histori e cila zëfill që prej vitit 2008. Të dy me origjinë nga Puka u njohën me shkuesi dhe kështu, ran dakord të lidhnin kuror. Ata u zhvendosën në qytetin e Durrësit, duke menduar se kështu do të ndërtonin një jetë më të mirë së bashku. Morën një shtëpi me qira, ndërsa pak vite më pas, në jetë erdhi fëmija i tyre i parë. 36 vjeçari emigroi drejt Malit të Zi për të punuar, kohë në të cilën lindën edhe konfliktet e para mes çiftit. Parat që ai fitonte nuk ja dorëzonte bashkëshortes, edhe pse tashmë ishin prindër të një vajze, por nënës së tij. Në 7 vite martesë, vështirësitë ekonomike shkaktonin shpesh konflikte. Kryefamiliari ikte dhe vinte jashtë vendit për të siguruar të ardhura, të mira materiale të cilat pak i shkonin familjes së tij. Në vitin 2015, kur prisnin të bëheshin prindër të një djali, bashkëshorti emigron sërish. Për 2 muaj me radh, ai humbi kontaktet me bashkëshorten në shtatzën dhe nuk u bë i gjallë. Periudh kjo që nuk u përjetua mirë nga bashkëshortja, e cila madje rrezikoi të humbte edhe fëmijën e saj. U desh kjo ngjarje në familje për ta kthyer më në fund në banesë kryefamiliarin. Situata u normalizua deri në vitin 2018, kur ai largohet sërish me pretekstin e punës, por në fakt ndodhi e kundërta. Ai u kthye tek prindërit në Puk, duke ndëruar madje edhe numrin e telefonit. Kështu ai braktis sërish familjen e tij, duke mos e kthyer kokën pas as për dy fëmijët e mitur, 7 dhe 9 vjeçar. Tentativës së gruas për të ditur shkakun, për të cilin burri u largua në këtë mënyrë, ai u përgjigj se nuk ishte më interesuar për ta. Me sa duket, 10 vite martesë i përkisnin të shkuarës, duke nënkuptuar se ai tashmë kishte vendosur të mohonte gjithçka, madje edhe fëmijët e tij. Këta të fundit kanë kërkuar gjithnjë të takohen me të atin, por ai gjithnjë u është shmangur. Ndaj si bashkëshorte, si nën, si grua, 33 vjeçarja i drejtohet nga studio emisionit Pa Gjurm me një mesazh ish partnerit të saj. Për këtë histori do të flasim ditën e sotme. 33 vjeçarja ndodhet me mua në studio dhe unë menjëherë e përshëndes. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje. Kemi vendosur të dyja së bashku të vendosim një emër sepse ti nuk do që të zbulohet identiteti dhe pse ne do të tregojmë detajet e historisë, do bëjmë të pamundur që ta gjejmë ish bashkëshortin dhe dashur pa dashur kam frikë se mund të zbulohesh nga studio e emisionit Pa Gjurm, dhe pse ne do kujto do jemi shumë të kujdesshëm në rrëfimin e historisë. Pa. Do të thras Suela. Pa. E ishte edhe në kanan me dy fëmijë nga nën bukë madhe. Ka 4 vite, unë nuk komunikoj fare me të, nëse kalamajt nuk i takon, shkojnë kalamajt të tezja vetë që kam tezën anë i motren, kur ta shohin babin e vetë, baba i vetë ju lagohet kalamaj vetë. Nuk do t'i takojnë. Dhe që va dhe mesajin e djalit, sa vjeç është djali? Djali i 7. 7 vjeç? Pa. I cili ju drejtua babajt? Edhe babaj ju ka lagua që mos ta takojnë djalit. E shikoj që ke shumë emocione mes ditën e sot, me herë e parë që delin studio televizive dhe nuk është e lehtë të flasësh për para kamrave, të besoj për këtë pjesë. Do të ndihmoj dhe unë për të mësuar historinë e jetës tuaj. Fatkesisht, gjatë kohës që kam punuar në emisionin Pa Gjurm, më është dashur të takoj shumë nëna si puna juaj, Suela, të cilat janë braktisur nga partnerët, janë dhunuar fizikisht dhe psikologjikisht që ka qenë pjesë e kësaj studio. Do e dëgjoj me vëmendje historinë tuaj me shpresën që do ketë reagime nga pala tjetër dhe kam fjalën për ish bashkëshortin. Si e njohur ti me babain e fëmijëve? Jemi njohur, ka qenë një person mes dhe na ka njohur bashkë.
me mbles, si që themi ne ndryshe. Pa. Ju jeni nga njëta zonë, nga Puka. Pa. Të dy. Pa. Pasi ky person erdhi dhe kërkoi dorë në familjen tuaj? Pa. Ka në familjen time ka kërkuar dorën, babi im dhe mami s'kan qenë asnjëherë dakord. Unë isha ndakord që ta marr atë. Po nuk doli ashtu si mendova unë. Ju ishi dakord, ndërsa familjarët nuk e pranuan, e refuzuan në fillim këtë lidhje. Por ju i that po. Pa. Si vazhdoi më pas jetesa juaj? Për disa Linda Gocën ishim mirë, nga që pastaj si jo, Linda... Jo, sa që ndruat bashka, u njohët me njëri tjetrin? Ja, vishkaka ku kudorë në shpi, kemi ba fejese. Për 6 muaj kemi ba fejese martes. Për 6 muaj? Pa. Ishte një kohë shkurtër për ta njohur, besoj, babain e fëmijëve. Pa. Pse ka shpejt erdhi martesa? Ashtu erdhi. Ashtu desht ai që të bëjë martesën shpejt. Me miratimi tuaj gjithmonë. Ju shkuat nusën atë familje? Po. Edhe aty të familje ati? Po. Kam njët 4 ditë në familjen ati. 4 ditë? Po. Pastaj, Vjera kam ikun të familja ime. Po. Edhe e ka në kashit jashtë. Në Puk. Po pse? Pse ndodhi kjo gjë? Ti sa po ishe martuar? 4 ditë kishte, s'kishte ma. Vjera? Ka shku motra ime me burin e vetë dhe ka marrë robat e mija, se i ka hedhë robat gjitha jashtë. Po pati në një debat në familjen tuaj? Jo, asë dojë debatit. Pse ti knusi atë robat e vetë? A, pse shkove ti të vizitoje nënën dhe babain tëndë? Pse ti... Kjo është arsyeja? Pa, buri tha do ika, ja thoshte jo. Pastaj kum ka marrë buri më në telefon, tha ke njëri tha të vinë të majën robat, se nana i ka hedhë robat tua jashtë atë gjithë. Çfarë ndodhi më pas? A mundet ti të komunikoje me ish Vjera në atë kohë? Jo, fare. 4 ditë nuse dhe Vjera të marri robat i t'i hedhi në oborë, është pak sa... Pej ka hedhë, pastaj unë s'kam shku fare ma aty, të shpia atyre. Ma kanë ble, mami, babi, vlezit, kanë një mund që blej shpia atje. Edhe shpia është pa letra e kanë marrë se ishte pa letra. Edhe pastaj... Por bashorti juaj, si reagojnë atë kohë? Sepse, ndoshta traditat e shqiptarë janë që momentin... nusja shkon për të parë tek prindrit. Edhe unë e kujtoj mirë, kur jam martuar, javën e parë kam shkuar për të parë, themi ne, të prindrit. Çfarë të keqe kishte? Do më qa zakone janë në veri? Si u pëlqente që të shkojnë. Dhe to kishin zakon tjetër, ne kishim zakon tjetër. Por çfarë pretendon ata që ti duhet të humbisje kontaktet me nënën dhe babain? Po, ashtu mendoshin ata. Habitshme. Pastaj un kam net një muaj te motra ime. Jo, të lutem, bashkëshorti juaj, si reagojnë ato kohë? Bashkëshorti... A i të kishte marrë nuse 4 ditë e para pas martese, në nëna e ti të dobojnë nga shtëpia. A i mori, e mori në familja ime, motra, burri motres, dhe respektun që mes me elan asa të. Se a jo dobojnë dhe djali nga shtëpia? Pa, edhe të qunin e vetë. Pas taj quni shumë i usel, unë i ka të pëndit e mi, a i përnote me burrin e motres time. E qartë, po? Kur u ktheva unë, nga pëndit e mi, a i filloj ako, pas taj vazhdoj ako ma qkojt e nana vetë. Edhe filloj distancën me mu. Ju blet një shtëpi. I thoshte mami vetë se kja po? Është, nuk është për ne, pëse i kitë rëpët e vetë, pëse kështu, pëse s'na pytë. Ne mendojmë, ne pytëm burin e thashko. Atë dhe nuk e brazi të keqe. Ke shkuar të kënë nadhe të babaj. Po, a familjes atë ju nuk ju pëlqej. Ndërkohë ju morët një shtëpi, pa. Blet një shtëpi në qytetin e Pukës pa. Dhe filluat jetesën të dy së bashku. Pa. Si ishin marrëdhëniet mes teje dhe bashkëshortit? Dhe aty ishin shumë mirë, pastaj ngela shtatzënën me gocën, po. Bëra dhe gocën. Po gjatë kësaj kohë që ti mbete shtatzënë dhe jetove për këtë kohë me bashkëshortin, marrëdhënien me ish vjerën? Jo, jo, fare me ato. Po me kunatat, kunetrit? Asë një fare, ato ishin kundra meje gjithë. Nuk të kanë dashur që në fillim si nuse? Jo. Por pse? Su pëlqente se unë isha muslimane, nëse ai ishte katolik. A, ju i përkisnit fesë muslimane, ndërsa ta ishin katolik. Pa. Ky ishte shkaku që ata nuk doni një nuse muslimane në shtëpi. Pa. E qartë, e kuptova. Ndërko, bashorti të dashuroj. Pa. A i nuk mori lehen as të nënës, as të babajt, por morët shtëpin me qëra dhe vazhduat jetesën. Pa. Ti mbete shtatë zën. Pa. Po? Pastaj vazhdoa vizitat, Linda Goce. Po? Pastaj se i shkot Lindi Goce në unë, erdhen në afru një qika të familja ti. Pastaj, Vjera erdi?
Po. Momentin që ti solli në jetë vajzën, Vjera të ka ardhur të takuar, po. Po. Vjera kunati, kunata. Pastaj vazhduan konfliktet, jo kjo s'është për ne, jo pse e mbajte, jo pse kështu. Pastaj vazhdoi edhe burrin kam ato. Urrit goca o ba goca një vjeqe gjys, ngella shtatë zanë prap me qunin. Po? Edhe kishin kundishtim me e pse ngella shtatë zanë a shpet me qunin. Më thoshin mu hitë që fmin, sa është goca a vogën. Të gjë kushta ta thosht? Vjera, konata, gjith. Ato familia ti, konata, vjera. Më thoshin mu hitë që fmin, sa është trupit pa njëri. Pse është trupit, thash unë? Unë e dujtë, nuk e hitë shmin. Një fëmi të dytë? Po, se e shumë shpet, se është goca pa arritur. Nuk e hetë zgoces, edhe unë nuk e lash gocë, nuk e prisha shtatë zani. Por bashorti si reagonte, kur dëgjonte këtë komunikime që ti kishe me nënën e ti? Edhe bashorti u bam me familjen e vetë pastaj. Nuk e du tha gocë, se du tha farë këtë shtatë zani në dytë thonë. Ikte, mlente vetëm, edhe ato ikte, rinte të mama vetë, edhe ato ku isha unë puk, vetëm që më dimëshin motra, që kisha motrën aty afën palat. Oh. Vinte motra u interesonte për çdo gjë për mua, për kalamajt edhe për mua. Babai u largua. U largua dhe iku u zhvendoste nëna e tij. Po. Por kur flisje ti në telefon dhe ngjenin ti mua, thoshte ish... nuk jam këtu fare, më thoshte mua. Se ndonjëherë këtë lloj marrëdhënie nuk arrit dot edhe ti kuptoj dhe ti të mendoj dhe më gjatë për këto historira që dëgjoj në studion e emisionit pa gjurmë. Ti jetoje me të, ai dilte nga shtëpia shkonte në punë. Kur nuk vinte atë natë, ti besoj e merje në telefon dhe pyese ku je. E pyese, unë thoshte mu nuk kam ardhë. Jam të puna, jam të puna, jam të puna. Unë hajti besojshin. Kur pastaj më thoshte, ku e kishte pa buri motrës time. Sa i largosh me ditë të tëra? Po. Nga shtëpia? Nuk ishte larg me familjen e vetë. Pastaj kishte pa buri... Sa minuta larg ishte nga shtëpia? 10 minuta. 10 minuta. Po ti në atë kohë, kur fillove ti rregulloje marrëdhëniet me ish Vjerën dhe me njerëzit, me familjen e burrit, ti shkoje në shtëpinë e tyre? Jo, fare, s'kam shkuar. Ti nuk e shkuar asnjëherë. Nuk e pëlqente që të shkojun aty. 4 ditë ke jetuar në shtëpinë e tyre. Po. Dhe nuk e shkelur më. Jo. Ndërkohë ti zbulove që bashkëshorti shkonte tek nëna, flinte. Po. U rikthye në familjen e tij dhe ty të gënjente se ishte në punë. Po. Apo gënjente, më thoshte mu flej atje, flej këtu, flej në mal, ku diun ku punonte. Thoshte flej në mal, flej atje te puna, nuk vi fare në shtëpi. Ku jeni na po ja kishte ba burri motrës ti me video, më tha mu ja ku e ke burrin, po shkon te nëna vet, ai ishin bashkë me nënën e vet. Po në atë moment nuk ka zi të keqe pse ai ishte me nënën dhe po shkonte te nëna. Nuk kishte na gjetë nëna. Po tregonte të vërtetën tek ju. Ata kisha dhun, pse s'tregoni mua në telefon? I thash ku je? Më tha mua tha jam atje në Malta. I thash jo, tash nuk jet në Malta. Po po tha Malta, jam atje te puna. I thash je me nënën tanë, mua nuk më prish punësik me mamën, po ti tregon të vërtetën ku je ti. Edhe ma fiki telefonin, pastaj ndroi numrin. Dhe kështu ti humbe zhvilloi kontakti me... Netëm në lindim edhe të qunin pas taj. Erdi një dhe djali. Po, djali. Netëm edhe një vita ne. Por në momentin që ai të fiku telefonin, si u rilidhe? Si u rilidha ma, po pas taj e erdi vetë në shpi. Pas sa kohë që erdi në shpi u rikthyve? Pas një muaj. Pas një muaj i rikthehet në shpi, shfaqet? Pas një muaj ishte unë 8 muaj që shtatë zanë. Kam qenë unë në të moment. Në momenti që i hapë e derën? Pa, nuk e kam hapën derën, një ka hapë motra ime, se unë kam qenë për rëzik që të... I pasu probleme me shtazanin e dytë, pa? Po, me qunin, unë kam marrë për Tiranë, ka njësa balanca pukës për Tiranë, si isha kesh fare, edhe vlaj im ka marrë në telefon Vjerën, ka gjetë ish Vjerës numen. Pa? I ka tha në rase mu më gjenë gjamë motre, më keni bojë zhju. Edhe ka shku pasaj se gotën e kshalan të motra. Ka shku të marrë gocën, pa? I ka thanë motra ime gocën nuk e merti. Ku ishi të është një mujti si si e interesu për kalamen, për fëmin të tanti. Të është i të ranë mentu, i ka thanë motra i këte motra, se ke, është motra shumë keshë. Po në momenti që ti u përbale me bashkëshortin? Nuk foli fajer dhe aty, si e dhe është ma mija. Edhe ka që ka ikë dhe pashtaj se kam pa ma. Erdi thjeshtë të vizitoj dhe iku? Pa, në Tiranë. Dhe nga i moment ti humbe kontaktet, kur i ke humbur kontaktet që i shkëputur përfundimisht nga baba i dy fëmijëve? Sepse ke qenë në muajt e fundit të shtatzanis, pa. Kur nisën probleme dhe i largohi nga shpia. Po, largonte, vinte, u largonte, vinte. Pastaj, për ma mirë, lindëm qunin, ishte qunin 2 vjesh, edhe atje ku ishim në punë, humbi kontaktet 6 muaj. Familjarët e vetë e dishin se ku eshte. Unë nuk e dishim se ku eshte.
Po në ato 6 muaj unë e ke kërkuar? Unë deshim që të bëjnë një kërkesë, përshem, polici ka vdekur, ka ndonë do një gjë. Ku e dishim unë? Pasaj ka ardhë aty, ka taku mamin e vetë. Unë e ka marrë fundit vesh që ka arrit burin në puk. Ka arka ta ku kalamaj, ku ishe, e ta s'kam pas numër telefoni, s'kam pas të, s'kam pas ata. Pas ta i ta që më stap debat me ta që më bankshtu, oke, okay, thash. Ti e pranove? Pa. Edhe se ishte i... babaj dy kalamajve ta që më stap debat ma shumë me te. Edhe pse ai u lërgua dyher nga shtëpia, u zhduk, u rikthye në familje, pa. Ti e hape derën dhe e pranove? Pa. Ai u bashkua sërish me fëmijët, me pa. Vajzën dhe djalin, sa ishte djalin në atë ko? Djali ka qenë një vjeç e gjys. Një vjeç e gjys. Si reagoj vajza, kure pa babajn, sa e është me madhe, dhe besoj e ka ndjerë mungesën e ti? Vajza vetëm rrinë të shifë, kështu s'fol të fare. Se vajza në moshën 6 vjeqi i ka arë goja të aman. Se gocën e kam pas shumë problem me folje. Me pjesën e të folurës? Pa. Aja vishë e shifë, s'fol e s'goca. E dashur, kjo ka qenë mardhënja juaj në qift. A i erdi u këthyve në familje, do shta atë ditë mendove që mos të flisje gjatë dhe të hapje debate për shkak të dy fëmijëve, por kur gjërat u qetësuan, arriti në njerëti të flisje me bashkëshortin, sepse nuk është normale që bashkëshorti të iki, të zhduket, ti humbet kontaktet, kërkon të shkosh u policita, denoncosh, nuk di nga të kërkosh. Ata ishte problemin, që desha unë të hapshim e të muhabet, a ikte nga shtëpia, del të jashtë. Ikte, zdeshte të ndjonte fat muhabet. Delte nga shtëpia, po ti hapshe një lloj problemi. Por çfarë mendove në ato momente për veten tënde dhe për dy fëmijët? Do vazhdohesh jetesa në këtë lloj forme që ai ikte nga shtëpia zhduke një muaj, 6 muaj? Mendova që do rikthehet, do rikthehet për kalamaj. Mendova që do vije qurrit kalamajt, edhe kalamaj do thrasin babi, do ndjen më gëtësi nga fëmijët. Se mirë nga unë se s'nin gëtësi, po t'nin nga kalamajt e vet. Ju në atë kohë e kuptua që gjithçka kishte mbaruar mes te edhe atit. Po, edhe i tha mamit tim vllajt, ka qenë vllai im i vogël dhe mami. Ishim atje te fshati te mami im. Po. E tha do ma gjeni një shtëpi tha me çanin durrës sa se do i bi kalamajt jetojnë më mirë, se të bëjmë një test më të mirë. Të zhvendoseshit. Po, ti kem nga atje, po. Të vini të durrës. Po. Po. Shku erdhëm ne këtu. Pastaj i tha vllai im tha ok, tha shtëpinë ta kam gjetë, ta merr motën, hajde. Më çoi mua me dy kalamajt. Ne jetë një dy ditë aty edhe iku ako pastaj prap iku u zhduk. U zhduk për herë të tretë? Pa. Ai vinë të rinte të mama vetë, jo se kishte ikun. Po mu më gënje të më thoshte, kam ik mal të zi, fik të telefonin edhe ishte të mamaja vetë atje në puk. Pra, ty me dy fëmije të la në qytetin e Durrësit, të tha se do iki në mal të zi të punoj, u zhduk. Pa. Mbylli telefoni dhe ti mësove dhe zbulove sa ai ishte në puk, në familjen e ti. Pa. Por si i rilidhe kontaktet sërisht? Pastaj, apo kishte momenti i fundit dhe ti u ndave? Po, ishte momenti i fundit dhe thash pastaj kishte ik punu një dy muaj në Malzi. Po. Se pastaj më tregun mos e është Malzi. Iki punoj dy muaj në Malzi. U rikthy, iki atje te mamaja vet para, pastaj erdhte te kalamaj. Ku ke qen? Kam qen në Malzi. Okej, Malzi, po çoraja shtëpis kush e pagun? As punë të lekë asë gjetë, ja ishe në Malzi, do e bish një lekë për kalamaj të tu? Sa vite e qëndruat bashkë kështu, të ndarë dhe bashkë, se ju... 3 vite kam qëndruat kështu. 3 vite? 4 vite ka që kam hu kontaktin farë, asë... Nuk e di ja, se ku ndodhet? Ja, farë, ja. Ju nuk jeni divorcuar? Ja. Ju jeni ende ligjërisht të martuar? Po. Por a i ka ikur dhe është dukur? Po. E dashur nuk duat të paragjykoj, por... Ndoshta du t'i kështë vendosur ato pikat mbi i që herët. Që në vitet e para që ai largohej dhe nuk të njoftonte, zhdukej, ti mësoje të vërtetën dhe nuk përballesh e dot me këtë të vërtetë. Për kalamajt, ta shtishim edhe qik, thasht se do kthehet, do bëhet nga kalamajt e vetë. Për mua, limos të vije se mu nuk mi intereso fare, pa e ti interesot për kalamajt e vetë. Që baje detyrimin e kalamajve, kanë arrit kalamajt e mi, kanë ik vetëm gocën që e manë mami dhe një manë mami, Goca e madhe është vendosur, nuk jeton me ty, jeton me gjyshen. Ma ka marrë mami që të m'japi qik në dim se si u përballova do të dy kalamajve. Ti jeton vetëm me djalin? Pa, me qëra. E vetme? Pa. Edhe quni ka shku në shkollë, me ato roba që ka pas gjatë verë si i veshte, as i kam bler roba, as i kam bler as i gje.
Borgji ka marrë dhe lek për t'ja ble pe kompletu qik në shkollë për libra fetore dhe pa. Mjetet e tjera mësimore që i duen. Ndërkohë që babai është zhdukur, përpara 4 viteve ti më tregon që nuk kemë kontakt me ja. Me babain e fëmijëve. E mora numrin aty në qytetin që ku rrinte ai. I folon tash si do e bëjm, tha ikta mos mi bëj ma telefonit. Edhe un, ok, thash, mirë që mos ti foli un, pastaj dhash qunin. Edhe ai kaloi motrën e vet, që mos ti fol as qunit vet. Pra, djali është përballur me babain? Jo, në telefon. Në telefon, para sa kohësh? Ka 3 vite. Para 3 vitesh? Po. E moj quni në telefon, e tha, dua babin, e tha halës vet. Po? E tha hala vet, nuk esh babi këtu, ok, e thash, dua s'ty pra të flasë, du babin tim, tha. Edhe jam bjulli quni në telefonin. Por fëmijet kanë udhëtuar ndonjëherë drejt pukës? Ka qenë goca, në verë, quni, se shkojnë të tezja vet, ma të motra ime. Ju keni informacion ku ndodhet ai sot, ndoshta mund të ndodhet sërish në Puk? S'ka më asnjë informacioni nga ai. Nuk e di fare se ku ndodhet. Jo. E dashur Suela, përpara se ju të vinit në studio, padyshim që ti ke folur me redaksinë e emisionit Pa Gjurmë, ke treguar historinë tënde, ke denoncuar këtu në Report TV. Dhe babain e fëmijëve ne bëm disa kërkime. Dhe kemi gjetur një numër telefoni të tij. Po? Më lejon ta marr? Po, mund ta marrësh. Regjia do më ndihmoj në këto momente, pikërisht për të marrë babain e dy fëmijëve, numrin që ne kemi arritur ta gjejmë, është numër shqiptar që do të thotë ai është brenda territorit të Shqipërisë, por me fëmijët e tij ka humbur zhollë kontakti përpara 4 viteve. Uroj dhe shpresoj që zotria në fjalë të më hapi telefonin. Dhe të më ndihmoj regjia me zilen. Të kem dhe audio në studio, sepse zilja po bie. Është vela u gjatë shumë ish. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Vetëm të kem audio në studio regjia, ju lutem, sepse nuk e dëgjoj mirë zotrin. Jam Odeta Dume. Po? Nga emisioni Pa Gjurmë në Report TV. Po. Më falë që ju shqetësoj në këto orë, po ju marrë në të transmetim live, pasi në studio, kam bashkëshorten tuaj dhe në ambientet e Report TV, kam edhe djalin tuaj të vogël. Bashkëshorti ime nuk ka punë me shku atje me të njëzë të umbër, në mëndën e ka pas bashkëshorti ime. Ndërko, ajo më deklaroj që ka 4 vite që nuk kam më kontakte me ju. A, s'ka kontakte. E ka shumë zëmë gjithë dhe kontaktin tim. Unë në fusharës të rinjë. Ju rini në fusharës? Po. Por pse i keni umbur kontaktet me bashkëshorten dhe dy fëmijët? A, ju ka u kontaktin me mua. Unë prapë kam e shkuin, me 15 kam e shku, si kam gjyshin, si kam ashtu me abuzuar me vajzën time. Si është abuzuar me vajzën tuaj? Bashkëshorte imi me ata si bashkëshorten me ta. Po flasim për dy fëmijët, si djali dhe vajza juaj, kanë treguar që nuk kanë kontakte me babain. Po, jo ma, se djali ku ishë këtu, se mi më ka të ku djali mu. Valmir, po. Kur ke folur për herë të fundit me vajzën dhe me djali, kur i ke takuar? Për herë të fundit kam me vajzën, kam folur për herë të fundit me 7 nëntor. 7 nëntor të vitit kaluar? Shtesh, që të muaj se kale. Keni folur tani? Po. Ndërko... Po të me dhe fotën, bashkë më vajzë i kene që ndurë se... Vete, me gjithë kunatën e... Por, si pas jush, pse nuk u dhëtoni ju për t'i takuar fizikisht fëmijët shpesherë, nga e keni pengesan? Pengesë i kam të bashkëshortja. Por unë e kam këtu bashkëshortën, dhe e po më të rëgon një tjetër version. Tjetër version, që version e ka tjetër jetër, ta di e dhëmë. Ju e keni braktisur? Unë braktisur, a ju më kërë braktisht mu, ju, në të. Por qëfar ka ndodhur me steje dhe në nësë fëmive? A kërë bajnë pytin asa, ju mu. Unë ja bëra pytin dhe e ma dha një përgjigje. Ne u zhvendosëm nga Puka drejt qytetit të Durrësit, më tha nëna e dy fëmive të tu. Vjera së më ka dashur asë njëherë, më ka dobuar pas 4 ditë pas martese.
Në qytetin e Durrësit burri iku dhe fiku telefonin dhe unë humba kontaktet, më tha. Kush? Ka ku m'ka dhënë mua? Unë e ku se kam dhënë më telefoni. Unë e kuptoj. Numën e ky dhe numën tjetër të punës. Te numën e punës ka nxorë me gjithë numën e punës timi si ku në rejonë. Valmir, a keni qenë ju që e keni çuar në qytetin e Durrësit për një jetë më të mirë nga Puka, bashkëshorte me dy fëmijë dhe ja i larguar ti i pari nga Durrësi? Unë kam qenë. Pikësënimi, i pikë përgjët, të shpikoj e Durrësi, pikësënimi është kje gjëra. Po? Se shpinë, kem dhe shpinë pazarën, në qytetin e Fushatit. E qëmë t'ja dhe shpinë, të të kujme qëra. Kjo ka në 12 në arës e ka dhe shpinë. Unë e i kohës ishe të punu të rëp të kësaj me mëzafë. Te, a ka pas qelsin, ka di si ku nga qelsin. I me shku më thuj shpinë. Më bë presjoni mua jo se vrase pres e bëjket. Vëjtje, ma ka dala, se jam dhu njëri. Kjo ka qenë shkaku i ndarjes, Valmir? Po, kjo është shkaku i ndarjes, vëta. Kjo histori ka ndodhu në Puk? Po, me Puk. Por, a keni menduar ndo njerë pse nëna e dy fëmive u sol në ato loj forme me ju? E, nuk e di se qa mënimi ka pasa jo, da i mirë. Por ju sa her jeni larguar nga shtëpia dhe nuk e keni njoftuar? Sa her ajo ju ka zbuluar të vërtetën që ti i ke thonë po largohem ja Shqipëris dhe ndërkoj jetoje në Puk të kënëna jote? Sa her ka ndodhur që ti ja ke fikur telefoni dhe me muaj të tërë kjo nën nuk është mundur do të lidhet me ty? Për tje, në zëmë, se unë nuk kam kontatin me të. A ju ka kontatin mu, se ka e ka ndronë më telefonin e jo. Unë prap një atë numër telefonin, si kam pas prap që atë numër telefonin kam. Valmir, ti nuk je i humbur, unë e kuptoj. Po. Dhe normalisht... Unë një atë numër telefonin, si kam pas, kam ba akoma. Gjatë kohës jetonit bashk, Valmir, të lutem. Gjatë kohës jetonit bashk, sa herë ti ja ke fikur telefonin dhe i e zhdukur? Asë një herë. E dashur, mund të flasësh, sepse për i mohon të gjitha, Valmiri. Mund të flasësh? Pa tjetër, mund të flasësh. Mund të apysi shtuj ku e kanë ditë linjën kalamajt, sa vjetë që i ke kalamajt dhe në që klasë i ke? A, këtë pysi më bati? Pa, sa vjetë që ke qunin, gocen, ku e kanë ditë linjën? Këtë vjetë, ku e kanë ditë linjën kalamajt? E shoqe, atë është këtë pysi më bati? Le shoqen, po unë po të pysi ku e kanë ditë linjën kalamajt. Si baba. Këtë më bëtë është mund. Po, si baba që i kalamajve. Ndë të komi, me ndë të presëm... Jo, jo, unë nuk du të takoj, unë nuk të takoj ma. Ka 4 vite që ki hu kontaktin, dhe unë nuk të takoj ma kur ty. Ta takesht të qarti. Po, qitë është ti ma pëzu me vajzën time? Le vajzën, ne po flasim për gjërët e tjera, unë po të flasë. Pse ti, në ke gjenjetër mu, ke gjenjetër familjen time, ke gjenjetër gjithë. Unë kam dhe një ty, se ti një kohë se baba e vla jetë mund ka pa për ditë më përsharës. Po që pun kanë baba e vla im, ti, ke e fmi të tu, nuk të interesën babi i mas mami. Ti më shërë se ke në nëmër telefoni, se ti, a ke në nëmër telefoni? Unë nuk e kam farë, ja ke dhanë ku ja ke dhanë një mund. Jo, se ke, ti, se dina ti e ke pas, të shtik, e ke punën në brove fi në nëmër dhe ashtu. Të lutëm, gjash e ka... Valmir, e kuptoj që e ka zonja numër e telefoni, po tja, e ke patu në njërë numër e telefoni të nënës të dy fëmive? Jo. Po të duket normali kjo gjë? Ja mundua me marë numër e telefoni të... Të duket normali kjo gjë, ti jesh i martuar, të kjo s'jel një jetë dy fëmi dhe mos kesh numër e gruas në celular? Tu ka bove, nuk kam tjerë... Ma nuk po duket normali kjo gjë, pandaj po pres një përgjishë nga ju. Përëtështë, unë të përshinë të një, unë kam që fmi, kam vetëm një vajzë. A jo, djallin se ka, të ka në sujtje për djallë. Djallin se ka në sujtje me ta, ta zhenë babën a jo. Ju po më honi që djalli që ka ardhë në jetë nuk jeni ju babaj? Jo, nuk jam unë babaj. Për vajzën unë jep jetë për vajzën dhe vajzë është e një. Ke një përgjishe për t'i dhënë, sepse thotë që djallin nuk është... I kam thënë t'ja bëjmë atë dënenë kur të dushë qunin. Po, s'ka pranu. A dënenë kur vinë me pesëm një dushë të bëjmë me dënenë. Po, një analiza të nëjë verifikonë totalisht të vërtetën, se kush është atësia t'i fëmije. Po. Oke, po. Kalamajt, e din ti se kalamajt nuk i kita ku asë njërin? Pas një ajna është të djallë, a këtë vetë djallë një ku ka qenë këtë përshatë? Nisë konë, ta marim quni një qikë në telefon, gjëje quni, që atë të quni ty? Pa e mërë, a folë,
Zërgje. E kemi atë video, e kemi atë video, që ndrua aty në linë dhe dëgjoj, regjia të më ndimoj me video në djalit në këto momente. Mu nuk ndo farë, babi, kalon në rrugë të malë, qëf 3 vjetë, edhe nuk më ka pru as me hangër, as me pi, jam me një shpite keqe me lakështirë. Kërëshë, babi në lagohet për herë mu. Për të dy për amërë në malë, për babin për ata. Babin atë në babin me torë të? Po, e në mamë. Valmir, ishte dhe djali dhe vajza. Po, e dëgjova djalin. Po, kush e ka mësu djalin të folësh ashtu? Këta dhe në ditën, se unë tash djali ka e djali ku banem të nane ime, kam atë do, mene të nane ime, më shatë. Po. Dhe djali ka dhe se të unë. Po, ju a e keni takuar djalin? Po, kam takuar djali, kam më në lek djali, për me shu dhe vajz, i kam dhe dhe kusum djali të më pazarë. Pa kënë cika, kam marrë bërë që kam marrë të kusumin, nuk e kam në djali. Gjithësi a i është i vogël dhe nuk e shikon këtë transmetim, për kujdeset regjia për djalin, por ju i thatë ish partnerës dhe studio që djalin nuk është imi, dhe ti kërkon të bësh një analiza DNA-e për ta verifikuar. Po, djalin nuk është imi, këtë e kam kumbini, pëse nuk është imi e kam refluzin të djalin, që nuk është djalin. Pra ju pa e akuzoni nërën e fëmive, që ajo ju ka trathuar, gjatë kohës që keni qënë bashkë. Po, po, po jam të nkuen rrugës në shoqe, të nkuen rrugës të punu me arrytë disa matë mje për të darë në tojnë. Shkon kjo i jërë shkelëm. Po, po, më të flasësh. Kja arritë për mamin tanë, një për kalamajt e mi, okej? Jo, jo, jo. Kja arritë për mamin tanë, të rëgojt e vërtetat, atë na që kja arpi malit zi, më ke thanë mu të pres në qavë, dhe unë jam lagu nga shtepia me qunin dhe me gocën, kam ikë të motra i me madhja. Okej? Të rëgojt gjërët e vërtetat, edhe të rëgojt emisionit, që unë thuj, që në fësha, një sekund, Ndregull, pa, do bisetojmë kur vinë, me pasëm një, do bisetojmë... Dëgjoj sekund tu, pasaj folë ti, pasaj folë. Po. Tregojë të vërtetën, thuj që në fësharës, thuj nga ka një mu mamaja e nusës, thuj. Se mama ime, thuj nga ka braktisur, dhe tregoj si kam gjetë robat e mija, motra ime ka gjetë robat e mija, ne o bërë në shpis ishbjera. Do të ndëbrez vetëm për pak sekonda, Valmir, do që ndrosh në linjë, pasi më duhet të kaloj në reklama dhe do të kemë sërish në lidhje telefonike të tjera detaje për të diskutuar me ish bashorten tuaj, dhe pse nuk jeni divorcuar ligjërisht, por i e drejtuar gjukatës, ke kërkuar divorcin, ti apo ju e para? Unë do ketoj divorcin. Ju e një drejtuar gjukatës e para p E ke marrë si apë. Mirë, ndjekim reklama dhe rikthehemi. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashurisë dhe po flasim për historinë e një zonje, e nënë të dy fëmijëve nga Puka, e cila porofen jetën e saj dhe braktisjen nga bashkëshorti, ku e kemi në një lidhje telefonike edhe ish bashkëshortin Valmirin, i cili po jetë poshtë të gjitha akuzat. Valmir, vazhdo të kemi ende në lidhje telefonike? Më dëgjon Valmir? Ndërkohë që kam probleme me këtë lidhje telefonike, do të ndoj dhe njerë që ta marë Valmirin, e dashur, Suela i hodhi poshtë të gjitha. Unë djeve keshë momenti që thaj që djali... Pa, si a marë, që ati bejë? E shtrobi pa bindu. Me ta thamë drejtën e shtrobi pylli. Ndërkohë që po mbije telefoni dhe jam e sigur që do jetë Valmiri. Oke, pasaj do pusësh edhe mamin time në gjojë veç, a do të thëjë mamaja. Po. Dhe është, alo? Po, po, Valmir, Odeta jam, jemi në transmitim live, të më ndimojë regjia në këto momente. Valmir, më dëgjon? Po, dëgjoj. Po, jemi në transmitim live, jemi këthyër pas reklamave. Ndërko, po flisja edhe gjatë kohës reklamave me nënën e dy fëmijëve të tu, e cila unë dje shumë kesh momenti që ti i deklarove dhe ja theni një studio transmitim live që djali nuk është imi. Po. Ndërko do jetë një analiza DNA-je, që do vërtetoj atësin ati fëmije. Po, po, gjithë se po. Do bëja, unë viza. I është drejtuar gjukatës, pikërisht nëna? Jam drejtuar gjukatës se nuk kam rrugë tjetër anë. Dhe vajnë do marrën vetë, vajnë.
vajze nuk ta jap as qunin, i kam rritur vet deri tani, i kam ban. E kam marr. Ngjani sukon. Nuk kanë vajza tani. Ni sukon. Okej, vazhdo fjalë. E kam mamaja ime, do e fusim edhe mamin edhe ngjëje çka do thoj edhe mama. Do ta kemi edhe zonjë Roza pas pak në një lidhje telefonike, por dua t'u jap një këshill të dyve. Duke nisur nga eksperjenca edhe un jam nën, kam dy fëmijë, në fakt është gjykata ajo që vendos kush do ta marrë kujdestarinë e fëmijëve. Un. Jo, atë nuk e vendos do ti Valmir. As ti, as nëna nuk e vendos. Është gjykata që vendos se kush do të jetë, kush do marrë kujdestarinë e fëmijëve. Un kam shkuar tani pas të gjykatës se janë 15 desh 7 muaj se të ardhmë kanë shkuar te gjykata. Po fundit nisa. Pra, edhe ti do i drejtohesh gjykatës të kërkosh divorcin. Po. Isha pra më parë 8 muaj se kaloj. A ti e drejtuar gjykatës, pra që nga i pari Valmini që është drejtuar gjykatës ka kërkuar divorcin. Ja, ja, është problem tjetër që flet ky. Por çfarë ka vajtur? Ne kemi ardhur për divorc, ky flet ndryshe. Po tani edhe se kanë bën, nëna kërkon divorcin, nëna e fëmijëve do të kërkon në këtë studio divorcin. Unë dua divorcin, nuk dua si gjë tjetër nga ti. Okej? Jemi në dakord, në studio, unë du divorcin. Tani edhe divorcin dhe apun të le... Po, dua jetën time, ta baj jetë, dua të marrë dy kalamajt, kalamajt e mi nuk do rinë gjithmonë. Po, vajzën, vajzën, haro e vajzën, po mërë ti vajzën, ta. Okej, së është problem. Aty e vendos gjukata, jo ti, asun. Pa tjetër, është gjukata e që vendos kujdestarin. Po, fëmijët nuk janë pronë. Ja, unë dua vetëm divorcin, asë i gjithë dua nga ti. Edhe dua kujdestarinë e kalamajve dhe detyrimin e kalamajve që e ke ti. Për vajzën, ja jam... Po ne e vajzën e qunin, të dy janë të mi. Jepi veti, djali vetin, djali babën, djali. Djali babën, mos i ke djali, me të vanë djetë hapas, aty për të djetë e hapsirë atër. Okej, ti do japesh detyrimin e kalamajve të dhe i na ukej bashk, edhe divorcin, le vajzën e qunin i rrita vetë, unë i bana makilan gocën që pahin klasë të parë, që në kopsh gocën, quni ka qenë 2 vjesh, 3 vjesh, edhe i bëra gocën 9 vjesh, e qunin te do i marrish ti. Kush je ti tashe që do i marrish kalamajt? Pse su interesove me përpar për kalamajt të tu? Unë si nanë, njësë ko? Nisë kom. Vajzën do marë, do kushkoj të... Nisë kom, dhe gjë mu, kalamajt. Jam dhe ndurës, në datë të të ndjerë. Ore, mua nuk du të më shofish, okej, nuk e marë, nuk e muhoj, mu s'du të më pash, nuk du më takojsh. Kalamajt e tu interso, ti ndjeru në takoj, meri. Janë kalamajt e tu, më stu jesh goca ime, që unë im. O një i pylli. Jo, të lutem. Të lutem, dhe të rëgojmë të kujdeshme. Ai është babai i fëmijëve. Po se është babai, në gjonë si thotë për qunin. Vetëm baba nuk e shtaj. Êshtë... Dako, do zhjedhin këtë problem këtë vindur. Valmir, ne po diskutojmë disa gjëra që në fakt nuk i vendosim ne. As unë, as ti, as nëna e fëmijëve. Është gjukata e që do vendosi. Ju i një drejtuar tashmë gjukatës për të bërë divorcin dhe do vendosi gjukata se kush do t'jetë kujdestari i fëmijëve. Kjo është e gjitha, dhe nëse ju vazhdoni të keni dyshime për djali, sa i nuk është djali juaj, është një analiza DNA-e që do bëhet për të bërë verifikimi dhe të mësohet, nëse jeni ju babaj biologjik apo bëhet fjalë për personat të tjerë. Pa tjetër se po. Dhe ju keni të drejtën, pa dyshim, për të kërkuar këtë gjë. Ndërkohë që unë kam një lidhje telefonike edhe ish vjerën tuaj, zonjën Roza dhe përshëndetje. Zonja Roza, përshëndetje. Përshëndetje. Besoj që ishe duke na dëgjuar. Po. Ma vjen keq. Ai nipi mbesa. Ej, merr vesh. Hera po. Ai se ka morrat gru, unë kam rrit me copa buka, ta fmi se i ka fali lumi zot. Pensionin, 120.000 lekë kam pas, ja kena von vajzës për me mbajt fmin, me jetu për mos me hup, mos me tret me të. Rruga, shte ka lën rruga. A e diti Valmir që vajza juaj e madhe prej disa kosh është vendosurit e gjyshja pasi nëna nuk ka mundësi dhe janë darë motër e vlak, jo është e dhimshme? E diti këtë gjë, Valmir? Unë ta di që mu ma tha djali ku ishe këtu, për një këtë së va djali. Mërveshti, të si fëtëm, e mërveshti. A kuptën? Dhe për qënë, mërveshti, a ja bu dhe për qënë vajza ime në dysmin. Edhe dysmin, operacionet i kena pagu nësë sakoni zotim ja u pagu me.
A merë, a kuptë... A flasun një sekund, a flasun një sekund? Po, mu të flasun, Valmir. Po, flasun, është. Pa, vetë e... Si kënë të arë, se ku i ka marë të lefësi? Ka bërë shumë së në gjinë me... Jo, e jam njëzën të dojtare. Po, me jam të dojtare, të shpijë ato. Ja ka paguen, unë ma gjallë jem. Kuj paguve të lekë? Sa të lekë, ja ka mënë në qikë stane, se këtë dhevesu ka lëshu lekë të jo. Po, po, dhevesu ka lëshu lekë të jo. Në di se kuj këshu lekë të jo. Lekë që ne po të bëzhne, që ne ke thonë, me nefë një bukë më hangër, me i vetë të gëvës, se këtë vitë prej malit zi, nuk në ke i prunë atë një vëtë lekë, deri sëtë në ke paku, i si 3-4 milion. Përveç detyrimit ushqimor, Valmir, përveç detyrimit ushqimor që çdo prindër ka detyrim këtë gjë. Edhe pa E qartë, por ata fëmijë kanë nevojë edhe për dashurinë. Flas për vajzën, se ti e mohove djalin në këtë studio. Tregove që nuk është djalin, por flas për vajzën. Nuk ka armi, po as nuk ka armi ni, as nuk ka dish ma ditë se jam gjall, a jam vetëm gruas me. Fëmijët kanë nevojë për praninë e babait, kanë nevojë për dashurinë e ti. Kanë nevojë, po nuk i ka dyshtë, po asë ka dyshtë me një, asë nënën e vetë, asë ato asë kërë të qysha ditë. Por ajo që, po zonja Roza, e qartë, ju keni kontribuar dhe jeni munduar që me pensioni që merni të kujdeseni për dy fëmijët, pra për nipin dhe për mbesën. Por ajo që unë nuk kuptova, Valmir, nga ju, kush ishte shkaku që ti undave nga nëna e dy fëmijëve? Shkaku se s'ken zotin një bëjtë. Ja, zonja Roza, të lutem, ta dëgjoj Valmirin çfarë do thojë, sepse nëna e dy fëmijëve të tu e tha shkakun e ndarjes. Por nga ju se mora vesh, pse jeni ndarju të dy? Edhe me kam të shumë ndarjes të një. U ka marrë për mërë zi, ka marrë me mija o të, ja ka mëndën kësaj, unë ka marrë vetëm pak për bilet në shku për mërë zi. 50 bilet tona, vetëm për në shku për anina. Gjesh dhe vesh, unë ka lënë e këtja, tja. Mamajës time nuk ja kam dërgua se ka lek. Që kështu thuj nuk kam dërgua lek, thuj ja kam që mamajës tate, okej? Mos fal fare, ma mirë. Kam marr mamin, kam gjel pa hangër, kam marr mamin telefon. Valmir, e qartë. Ndoshta mos të hapim pikrisht këto debate, sepse edhe un po shkoj drejt fundit. Nënën e dy fëmijëve e kam këtu në studio. Ke një mesazh për t'i përcjell? Asë dhe mesajë nuk kanë për të cikilë. Asë një mesajë, do të akoni bashkë në gjukatë. Dhe gjukatë dhe të akoni bashkë. Të falenderoj që të pata në këtë lidhje. Falenderoj dhe juve. Do shta që ndro dhe pak sekonda, mos e mbyll telefonin. Do shta nëna e dy fëmijëve ka diçka për të thënë. Ajo ka ardhur në këtë studio dhe pikërisht donte që të kishte një kontakt me ju, për të dhënë një apel. Ju e hapo telefonin, jeni këtu. Ju s'keni mesazh, po ka pikërisht nëna e dy fëmijëve për të dhënë një mesazh. Kam një mesazh që dua divorcin, edhe të vinë kur të dojë ti takoj kalamajt edhe detyrimin e kalamajve të duaj çdo muaj. Që do vendosë si gjukata. Po. Të gjukata, ka gjithë qa. Pa tjetër, do vendosë si gjukata, si do ndajtë kujdestaria e fëmive, dhe një këshilë që u japë, duke unisur nga eksperienca e shumë historive, shumë divorce dhe ndarje që janë bërë në këtë studio live, u japë një këshilë për hirtë atyre dy fëmive, që përjetësisht ju të dy tashmë ju lidhin ata fëmi, jeni ndarë bashkë, mundohuni të gjeni gjune për bashkët dhe të prinderoni të dy, sepse të dy fëmijët nuk kanë faj për gabime tuaja, ata duan dhe nënën dhe babajnë. U ajap si këshil, Valmir. Të falenderoj dhe të përshëndes. Zënja Roza, të falenderoj që të pata ty në këtë lidhje telefonike. Të falenderoj. Falenderit. E dashur Suela, e kuptuam qartë historinë e familjes tuaj që tashmë është përbërë. I në gjopë, gjitha të mamajës ti, me marë për ime, me gjitha, e ka pagujtë mami. Së në zeshtë ati të rëgoj këtës ishte marë pak si ullje, që më sta ullë fare burin, e në gjopë vetë mamajën time. Edha për ime që kam lindur, i kam pas nga mamaja ime, nga vlezit e mi të pagum gjithë. Ju tashmë i një drejtuar gjukatës. Drejt divorcit, nuk ka. Për të kërkuar divorcin. Unë do flasë edhe pas kujndave me Valmirin që numi ta kaloi. Ndoshta edhe ai do reflektoj për të prindëruar, edhe pse akuzat me zitën e sot me ishin të rënda, si nga ai, por edhe nga ju.
Falenderoj që të pata në studio. Faleminderit. Mirë dashumish, kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme për të ritakuar bashkë nesër, mos haroni, live ora 16 këtu në Report TV. Miru pafshem.